që kryeministri Edi Rama u shqepur me gur në trans, blogerëve, influencerave, tipave të famshëm në rrjetet sociale, kjo nuk ka pikë dyshim. Ai po harxhon kohë dhe energji sa herë që jepet rasti për t'i sulmuar. Madje edhe në përpjekjet e tij të ditëve më parë për t'i shpjeguar rezolutën e Parlamentit Evropian, Rama gjeti hapësirën e fundit në deklarata për ta vijuar kritikën e ashpër ndaj kësaj kategorie. Thënë sa më lart, rishikimi i konceptit fitor do të ndihmonte sidomos VIP-at, e rënë nga vaktet politike dhe ata të fryrët me botoxe, like-esh e followersash që pas përfshirjesh me epsh në nxitjen e histerisë digjitale të gatiteshin për një zgjim pa dhimbje të papërballueshëm, shkënjimi nga fundi i revolucionit imagjinar, shkruan shefi i qeverisë. Rama nuk lë mundësi pa shfrytzuar për të vënë në qendër të kritikës blogerët, ato të fryrë me botokse, siç i quan ai. Ka një arsye pse ndodh kjo. Një pjesë e madhe e këtyre VIP-ave me ndikim dhe shumë ndjekës në rrjetet më të njohura sociale ju bashkuan protestës që lindi nga çështja e Zvërnecit dhe u rreshtuan hapur kundër kryeministrit. Megjithatë, përtej asaj që konsiderohet komunikim politik që Rama e tenton shpesh për të formuar një opinion publik siç e do ai, pa krijuar idenë se po lodhet, kësaj radhe bie bën mu kjo përplasje në distancë. Ai jo vetëm i kritikon, por edhe i ironizon dhe imiton. Madje sipas disa hyjove edhe i ka bullizuar. Ka disa arsye që ai e bën. Së pari, influencerat po konkurrojnë me politikën për vëmendjen e publikut. Për shumë vite, liderët politik si Rama kontrollonin relativisht mirë agjendën publike përmes televizioneve, konferencave për shtyp dhe mediave tradicionale, por koha ka ndryshuar. Teknologjia nuk kapet më me kapërcimet e saj kolosale. Nëse thuhet se X shpikje është fantastike, nesër ajo e ka humbur vlerën, fronin e saj, sepse ka dalë një tjetër shpikje më inovative. Liderët nuk është se janë pas me teknologjinë e sotme, por për fat të keq nuk kontrollojnë dot rrjetet sociale. Në ditët e sotme, një influencer me një telefon në dorë mund të arrijë qindra mijëra shikime brenda pak orësh. Në këtë mënyrë, pa ndonjë mundim të madh, ai krijon një lloj konkurrence për hapësirën publike. Së dyti, ndryshe nga mediat tradicionale, influencerat dhe kategoria e tyre janë shumë të vështirë për të menaxhuar. Fjala bie një gazetar punon brenda një institucioni mediatik me rregulla, redaksi dhe kufizim. Një influencer shpesh vepron individualisht me ritme të shpejta dhe pa filtra klasik të medias. Për një politikan si Rama që deri dje kishte dhe luante lloj skemash për të pasur nën kontroll, sidomos opinionin publik, kjo situatë e re e bën më të vështirë parashikimin dhe kontrollin e narrativës. Së treti, kreu i qeverisë ka kuptuar se një pjesë e pakënaqësisë publike po kanalizohet përmes rrjeteve sociale. Ndaj është e natyrshme që të mos rreshtojë përpjekjet për të delegitimuar burimin e kritikës. I quajtur revolucioni flamingo, për post të tjerash, do mbahet mend gjatë për memet e tij, një trend i kohëve të sot. Megjithatë, kjo mënyrë reagimi ndaj VIP-ave të rrjeteve sociale nuk është karakteristikë vetëm e Ramës, është parë në vende të ndryshme. Por befasia tek ai është se nuk e ka pritur rreshtimin e blogerëve në krah të protestuesve. Mbase, për shkak të natyrës së këtij trendi publik dhe lidhjeve që ka pasur më shumë prej tyre. I gjendur përballë kësaj surprize, Rama po i sulmon dhe imiton ata me shpresën për të ulur sa më shumë kredibilitetin e tyre në publik. Së katërti, mund të ketë edhe një arsye psikologjike dhe politike njëherëzi. Rama hyn tek politikanët që kanë pasur kontroll të fortë mbi komunikimin publik. Ai ishte ndër të parët në rajon që përdori intensivisht rrjetet sociale për të komunikuar drejt për drejt me qytetarët. Madje, sot e kësaj dite ai drejton një podcast javor, por këto kohë Rama po përballet me një mjedis që nuk e mendonte dhe as e imagjinonte më përpara. Ai ndjen se nuk është më figura dominuese e vetme në hapësirën digjitale. Kjo hapësirë e re po i krijon tension, edhe pse përpiqet ta fshehë, e ka të pamund. Autoriteti i tij komunikativ sfidohet nga aktorë që nuk kanë as parti, as media tradicionale, por megjithatë kanë ndikim të madh. Apo i konsideron ai influencerët si kërcënim? Mbase është e tepruar të themi këtë, por sulmet e shpeshtuara të tij ndaj kësaj kategorie po i afrojnë vijën së kuqe. Rama ka aq provojë dhe di ku të godas. Ai e di po aq mirë të krijojë një diskurs kundërshtues dhe të zhvendos fokusin në një debati. Të herë duket se po del huq. Me ironinë e tij, imitimet që u bën virale, sa dhe ai vet reagoi në pamje të parë me dashamirësi, prodhoi efekt të kundërt. Po duro më vlla, duro. Ata që e njohin mirë politikën ose e lëvrojnë ato e dinë se politika ka një rregull të vjetër e të vyer. Kur një lider fillon t'i kushtoj shumë kohë një grupi që më përpara e adhuronte ose ironizonte, zakonisht kjo tregon se ai grup është bërë i rëndësishëm edhe politikisht. Prandaj, tani që Rama po i përmend gjithnjë më shpesh influencerat në takimet e tij, ka një pyetje më shumë përgjigje. Pse po i sulmon? Ose pse po u kushton kaq shumë kohë dhe vëmendje vetë fakti që po i trajton si temë jo pa rastësi, pavarësisht ironisë, talljes dhe imitimit, tregon se shefi i qeverisë dhe i majorancës politike po e konsideron këtë kategori si faktor që ndikon debatin publik. Është koha kur rrjetet sociale po luajnë rol gjithnjë më të madh në formimin e perceptimeve politike, pse jo edhe të opinion. Por ironi që përdor Rama nuk po çuditet kurrë, sepse ai ka krijuar prej vitesh një stil komunikimi ku satira, sarkazmi, imitimi dhe delegitimimi kundërshtarët janë pjesë e repertorit të tij politik. Kjo nuk është diçka e re. Intensiteti i akuzave të tij për çmimi dhe përpjekje për të ulur
sa më shumë ndikimin në opinion të blogerëve dhe influencerëve, po është diçka që nga Rama pak kush e priste. Në politikë ekziston një tjetër parim interesant, një lider zakonisht nuk harxhon kapital komunikimi për diçka që e konsideron të parëndësishme. Kur ai rikthehet vazhdimisht një teme në fjalimet e tij, takimet dhe daljet publike, do të thotë se çështja ka hyrë në radar strategjik të pushtetit. Në fakt Rama as nuk po përpiqet ta fsheh faktin se po flet pikërisht për influencerat si individ. Mund të bënte të kundërtën, duke krijuar idenë se po flet për një fenomen më të madh, për te blogerëve si individ. Ai është i drejtë për drejtë, i imponuar si duket nga vetë situata që sollën protestat e përnaçme përballë zyrës së tij, ku i duhet të tregojë me gisht kundërshtarin ose kundërshtarët e tij. Për shumë vite në Shqipëri ndikimi publik kalonte kryesisht nga partitë, televizionet kombëtare, gazetat dhe figura tradicionale të opinionit. Sot një pjesë e debatit publik po shvendoset drejt rrjeteve sociale. Një person pa parti, pa televizion dhe pa organizat mund të prodhojë një video që arrin më shumë njerëz se sa një emision politik. Për Ramën dhe çdo pushtet afatgjat, ky është një ndryshim i rëndësishëm, por jo në favor të tij. E së fundi ka dhe një aspekt tjetër që duket interesant. Rama nuk e ka përballë opozitën. Kur e ka patur, ai e dinte me kë po luftonte. Opozita ka strukturë, drejtues, interesa politik të qarta, ama kur sulmon influencerat, situata është e ndërlikuar. Ata janë të shpërndarë, të pavarur nga njëri tjetri dhe shpesh nuk kanë një agjendë përbashkët. Kjo i bën më të vështirë për tu klasifikuar dhe për tu neutralizuar politikisht. Prandaj Rama po i afrohet vijës së kuqe në përballjet me influencerët. Atij i duhet të amortizojnë ndikimin e tyre pasi realisht po e shqetëson. Këtë po bën Rama. Kush do ta fitojë këtë betejë? Ne duhet të presim.